Kushte, në këto kushte ku jemi, është më mirë që të vinë fermerët e subvencioni apo të shkojë subvencionit e fermerët, se kryesisht, nuk e di nëse i keni statistikat, po nëse do t'ju kishim thënë me siguri do t'i kishit, sa është përqindja e fermerëve familjar që mbjellin grur më pak se një hektar, dhe sa është përqindja atyre që mbjellin grur më shumë se një hektar. Dhe kam përshtypjen, nga ajo që ne kemi parë dhe që dim që ata që mbjellin grur, pjesa më e madhe e fermerëve që mbjellin grur janë ata që kanë më pak se një hektar. Pse nuk u gjet një zgjidhje edhe për këta fermerë që e prodhojnë grurin për nevoja familjare dhe ato që mbetet pastaj e tregtojnë? Pse është kaq e vështirë që edhe këta të subvencionohen? Jo, nuk është e vështirë, edhe njëherë theksoj, të gjithë fermerët aplikuan, nuk mbeti fermer pa aplikuar, por ju krijuan kushtet që ata të lidhin kontrata midis tyre. Nuk tham për kontrata notariale, sepse ka një kosto dhe asnjë fermer nuk do të merrte pjesë në skemat e grurit. E tham kontrata individuale për para administratorit të njësisë administrative pa asnjë lloj kosto. Pra, të gjithë fermer, nuk është pjesa, më falni, nuk është pjesa vetëm e fermerëve të cilët kanë sipërfaqen e vogël. Problematika më e madhe është atyre fermerëve të cilët kanë marrë toka me qira dhe nuk i kanë me kontrata notariale. Ju e dini shumë mirë që në Shqipëri akoma nuk jemi të formalizuar të lidhim kontrata notariale për shkak të kosteve të larta që ata kanë. Dhe ju dha mundësia dhe atyre fermerëve, duke u paraqitur përpara në njësinë administrative para administratorit dhe duke deklaruar vetë me firmë që po sipërfaqet e mia dhëna me qira janë për personin për katërs, duke marrë në bazë të tapis fotokopje ose formularit nr. 6 që në njësinë administrative ekziston dhe kontrollit normalisht në teren. Kontrollet administrative të gjithë dokumentacionit të kemi bërë ne si Agjenci Rajonale e Tensionit Bujqësor dhe pothuaj se gati 60-70% e fermerëve kishin toka me qira. Skema e mbështetjes së grurit ka qenë një skemë biznesi përgjithsisht, jo për të ndihmuar individin, pra fermerin që ka një tokë të vogël, por për të ndihmuar ata fermer apo ata po themi biznesmen të tokave, të cilët në momentin që u kërkua dhe u vendos kjo skemë ka qenë një moment i nxitur nga nevoja e kohës, nga rritja e çmimeve, nga nevoja për të pasur prodhim, nga frika se mos tregjet e grurit mbylleshin, pra ka qenë një skemë që synonte nxitjen e prodhimit të grurit jo për prodhim të brendshëm për individin, por për prodhim biznesi dhe për shitje ndoshta edhe në treg të huaj.